Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha të shtunën në Kosovë se është momenti i fundit kur serbët dhe shqiptarët duhet të flasin me më shumë respekt ndaj njëri tjetrit. Ne me shqiptarët deri më tani kemi provuar të gjitha mënyrat, por nuk kemi pasur shumë fat as ne dhe as ata. Prandaj është koha përfundimtare që të bisedojmë me më shumë respekt dhe pas këtij respekti për të pasur edhe miqësi do të nevojitet kohë dhe shumë njerëz të mirë të cilët do të punonin në këtë drejtim, tha zoti Vučić. Këto komente, presidenti serbi bëri gjatë qëndrimit në liçenin e Gazivodës në kuadër të vizitës dyditore që ka nisur në Kosovë. Vizita e zotit Vučić ishte vënë në pikpyetje për shkak të refuzimit të Prishtinës zyrtare për t'i dhënë leje atij që të qëndrojë në liçenin e Gazivodës, që është edhe një nga pikat e nxehta të bisedimeve. Me gjithë refuzimin që i bën në fillim, autoritetet në Kosovë mbrëm kanë dhënë lejen që ai të qëndrojë edhe në liçenin e Gazivodës me kërkesën e diplomatëve perëndimor. Presidenti serb Vučić tha se liçeni i Gazivodës është i rëndësisë së veçantë edhe për serbët edhe për shqiptarët. Pikrisht në Gazivodë vrehet më së miri pesha e problemeve me të cilat ballafaqohemi dhe pikpamjet e ndryshme që i kemi mbi Gazivodën dhe përpjekjet e rënda politike të cilat i kemi pasur e për të cilat shpresoj që në të ardhmen do t'i tejkalojmë, tha zoti Vučić. Presidenti i Serbisë kishte paralajmëruar ditë më parë vizitën në veriun e Kosovës, duke thënë se është duke përgatitur fjalimin më të rëndësishëm të jetës së tij për t'u shpjeguar qytetarëve serb procesin e bisedimeve dhe çfarë mund të përfitojnë ata dhe Serbia prej tij. Ai ka thënë se do t'u shpjegoj hapur qytetarëve serb mundësitë e kufizuara të Serbisë në Kosovë në dritën e diskutimeve që kanë përfshirë edhe mundësitë e ndryshimit të kufive. Këto mundësi, përveç reagimeve të brendshme në Serbi dhe Kosovë, nxitën ndarje edhe në skenën ndërkombëtare, midis atyre që mbështesin një ndryshim nëse bëhet me pajtimin e palëve dhe atyre që kundërshtojnë atë për shkak të pasojave që mund të kishte për rajonin. I pyetur për kundërshtimin e kësaj ideje nga disa fuqi perëndimore, si kancelaria gjermane Angela Merkel, zoti Vučić tha se fuqia e tij politike nuk krahasohet me lider të tillë. Fuqia ime është aq minimale në krahasim me atë të Merkelit sa që nuk vlen as të krahasohet. Ajo është lideria më e madhe politike në Evropë. Nëse ajo thot ashtu, atëherë ne sigurisht nuk mund të ndryshojmë këtë gjë dhe ky është gëzimi i shumë njerëzve të tjerë në Serbi dhe rajon. Por kjo nuk nënkupton që ne nuk mund t'i ndihmojmë njerëzit tanë. Jemi të vegjël, prandaj do të merremi me ekonominë dhe t'i ndihmojmë njerëzit tanë këtu, tha zoti Vučić. Të premtën, presidenti serb refuzoi të takohet me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi në Bruxelles për shkak të siç u tha çasjes së Prishtinës ndaj procesit. Ai tha se gjatë 3 ditëve të fundit kishte pasur shumë trysni posaçërisht mbi listën serbe që të votoi për shef të delegacionit negocues të Kosovës me Serbin Fatmir Limajn, të cilin Serbia akuzon për krime lufte. Ai përmendi dhe trysni të tjera siç tha ndaj serbëve dhe Serbisë. Megjithatë, sipas tij, me gjithë zhvillimet e së premtes në Bruxelles, bisedimet do të vazhdojnë sepse ndërprerja e tyre është e pamundur dhe do të kishte pasoja të rënda për popullin serb dhe popullin shqiptar. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.